po thoja që Aleksandar Vučić tjetër ka thënë, tjetër është paraqitur, dhe më thënë ka bërë lojën e dy fisht, kur nga njëra anë e dialog është munduar të paraqitet si konstruktiv, si kur është ai që donë marveshje i gatshëm të nënshkruaj, të implementoj, etj. Ndërsa ka drejtuar gishtin e fajsisë në procesin e dialogut ndaj Kosovës, nga ana tjetër ka tentuar të ndërtoj një realitet të dhunshëm në teren, pra duke aktivizuar forca paramilitare serbe, duke ju ofruar gjithë infrastrukturën dhe armatimin për organizimin e një kryengritje. Dhe ajo që ka ndodhur me 24 shtator është që politika e ti, strategia e ti, ka dalë tërsisht e zbuluar. Është e faktuar që ai ka bërë lojë të dyfisht, dhe tani e ka shumë të vështirë të bindë bashkësinë ndërkombëtare, po flas perëndimore, domethënë për veprimet e tij. Kështu që Serbia është në një pozicion jashtëzakonisht delikat, mendoj, shumë të keq tani, nuk i beson më, nuk është më i besueshëm, dhe çfarë do lloj veprimi që po ndërmer tani, edhe në lidhje me Radojčićin apo duke tentuar që ta hedh fajin diku tjetër, duke krijuar një lloj kaosi në rajon, qoftë edhe për akuzën ku përfshin edhe Bosnjë Hercegovinën në lidhje me armatimin, mendoj që janë gënjeshtra të një pasnjëshme që do ta përkeqësojnë situatën e tij. Situatën e Serbisë. Të mos besim që mund të ketë bashkimi evropian ndaj tij, a mund të përkthehet në sanksione ky mos besim, zonja Lama, a mund të arrijë deri aty bashkimi evropian?